Ndërsa në kampin maxhoritar, partitë kryesore të koalicionit kanë formalizuar marrëveshjen për kandidatët në procesin zgjedhor të 21 qershorit, kampi opozitar ende nuk ka arritur asnjë marrëveshje, madje zyrtarisht nuk janë zhvilluar takime negociuese. Ndonse nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka tha se në ditët në vijim do të vendoset me aleatët për kandidatët për bashkitë, ku do të lihen partive aleate, A1Report ka mundur të zbardh disa nga pretendimet e aleatëve të PD-s në opozitë për këto zgjedhje. Burimet të sigurta thanë se në këtë proces republikanët do t'i kërkojnë partisë më të madhe në opozitë që të përfaqësohet me kandidatët e saj në Durrës, që tashmë zyrtarisht është propozuar Agron Duka, në Vorë, Shijak, Pogradec, Selenic, ndërsa synohet dhe bashkia e Kuksit. Të njëjtat burime sqarojnë se PD deri në këtë momente nuk ka dhënë asnjë dakordsi dhe se aktualisht procesi është në fazën e testimit të kandidatëve në bazë. Republikanët parashikojnë që në këtë gardh i ofrojnë Partisë Demokratike kandidatura fituese në përballjet për zgjedhjet lokale. Po ashtu, aleati tjetër i Partisë Demokratike, që përfaqësohet në kuvent me një deputet PDK-e në Ardën Dokës, synon t'i kërkojë Partisë Demokratike që të shkojë me kandidat në Fusharrëz, Mirdit, Kurbin, Mallakasër, Sarandë dhe Lezhë. Këto propozime demokristianët pritet t'i parashtrojnë në takimin që kryetari i Basha pritet të zhvillojë me aleatët gjatë javës së ardhshme. Ndërsa LZK-u e Dashamir Shehit ka shumë gjasa të mos kërkojë të ketë kandidatë të tij për bashki të ndryshme, por do të përfaqësohet në pushtetin lokal në nivel këshilltarësh. Ndërkaq, mbetet për të parë se si do të shkojnë negociatat me PDU-n e Shpëtim Idrizit, që kërkon përfaqësimin në këtë proces zgjedhor me të paktën 5 bashki të ndryshme. Kështu nga 61 bashki në të gjithë vendin, Partisë Demokratike aleatët i kërkojnë përfaqësimin në këtë garë në të paktën 16 bashki, duke përfshirë këtu edhe PDU-n.